Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Zbulohet receta gjermane me limon dhe karafil që kuron një nga problemet më të mëdha të zemrës. Recetat naturale, po t'i prohosh dhe po të disi si t'i pregatisësh e përdor si duhet, shpesher jep efekte më të mira se kurat e ndryshme mjekësore. Limoni është gjithashtu efektiv kur bëhet fjala për pastrimin e organizmit. Në këtë rast, receta është e posaçme për arteriet në mënyrë që të parandalohet kalcifikimi. Në këtë rast, hudhra nuk do të krijojë probleme me aromën e frymëmarrjes pasi neutralizohet nga limoni. Bërësit e kësaj recete të gjithi kemi në shtëpi, nuk është nevoja të shpenzoni shumë. Për bërësit që u duhen janë 4 kokra limoni, 7 kokra karafili, gjenxhefil, një rrënjë vogël dhe 2 litra ujë. Pasi siguroni të gjitha përbërësit, fidhoni me përgatitjen e recetës. Së pari pastroni hudhrat dhe kalojnë në një mikser bashkë me rrënjën e pastruar të gjenxhefilit dhe limonin me gjithë lëkurë. Të gjithi përzjeni dhe vendosni të zgjenojnë sasinë e ujit që keni në recetë. E lini sa të vijë në vlim dhe hiqni nga zjarri. E lini të ftohet, e kaloni në një shishe qelçi dhe e ruani në frigorifer për ta konsumuar esë në mëngjes. Esë dhe konsumoni një gjysëm filxhani. Kjo recetë gjermane që rekomandohet nga mjekët gjerman ka treguar se me sukses ndikon në pastrimin e arterieve, duke ofruar kështu shëndet më të mirë të përgjithshëm të trupit dhe të sistemit të qarkullimit të gjakut. E gjitha çfarë duhet të bëni është të përmbajeni këtë çaj, duke e pirë në mëngjes esëll dhe arteriet tuaj do të jenë të pastra më shumë se kur. Tani është koha të shpërndani këtë recetë me miqtë të tuaj në mënyrë që ta përdorin ata në dobi të shëndetit të tyre. Arteriet janë enët e gjakut përgjegjëse për transportin e gjakut dhe për ta pasuruar ato me oksigjen nga zemra në pjesë të tjera të trupit. Një arterie normale është e fortë, fleksible dhe elastike. Në anën tjetër, arteriet jo normale tregojnë një gjendje të rëndë të quajtur arterioskleroz. Ky është shkaku kryesor i sëmundjeve kardiovaskulare, që përfshin sëmundjet vaskulare periferike, goditjet dhe sulme në zemër. Në Shtetet e Bashkuara, sëmundjet kardiovaskulare janë konsideruar si shkaku kryesor i vdekjeve, duke pretenduar se përafërsisht 600.000 persona humbin jetën çdo vit. Ajo është e njohur si një vrasës i jeshtur, pasi gjendja nuk shkakton asnjë simptom, derisa problemi të bëhet më i rëndë. Simptomat e arterieve të bllokuara përfshijnë dobësi e papritur, konfuzion, probleme të frymëmarrjes, humbje e vedijes, dhimbje koke të rënda, paqartësi në shikim, paralizë, probleme me ecjen, probleme me të folurin, humbje e peshës, humbje e koordinimit ose e bilancit, dhimbje në gjoks, probleme me rrahjet e zemrës dhe gulqim, sëmundje kronike të veshkave, humbje të oreksit, të vidha, lodhje, probleme me përqendrimin, mbirje dhe indje të këmbëve ose të duarve, gjithashtu mund të shfaqet edhe tensioni lart i gjakut. Shkaku i sakt i bllokimit të arterieve është një mister. Prandaj, tregojnë se arterioskleroza është një gjendje komplekse dhe ngadalshme që mund të fillojë që në fëmijëri në disa raste dhe mund të avancojë me kalimin e moshës. Arterioskleroza është përdorur shpesh si forcim, trashje dhe ngushtim i arterieve. Një shtresë e holle qelizave endoteliale ndihmon në ruajtjen e pjesës së brendshme të arterieve dhe në qarkullimin normal të arterieve. Ky proces ndihmon në qarkullimin e gjakut. Megjithatë, disa faktorë mund të dëmtojnë qelizat endoteliale, përfshirë edhe qelizat e trombocideve të shkaktuara nga bllokimet e arterieve. Faktorët kryesor të bllokimit të arterieve mund të jenë radikale të lira, të shkaktuara nga toksinat, mungesa e sasive antioksidantëve, mungesa e vitaminës C, konsumimi i tepërt i yndyrnave, metale të rënda toksike, nivelet e larta të kolesterolit, pirja e duhanit, tensioni i lartë i gjakut, diabeti tipi 1, diabeti tipi 2, rezistenca ndaj insulinës. Faktorët e tjerë kontribuas në arterioskleroz përfshin mungesa e ushtrimeve, mbipesha, trigliceridet e larta, inflamacioni kronik nga sëmundjet, infeksionet, lupus ose artrit,
Yndyra në gjak janë gjithashtu shkaqe të mundshme të arteriosklerozës. Në raste të rralla, gjenetika mund të luajë një faktor në prodhimin e ngritur të kolesterolit, lidhur me arteriosklerozën. Arterioskleroza mund të shkaktohet gjithashtu nga stresi oksidativ. Mungesa e lëndëve ushqyese mund të çojë gjithashtu në arteriosklerozë. Këto mangësi mund të përfshijnë magnezin, kaliumin dhe fibrat. Faktorët dietik, një dietë lartë në sheqer, nisësht edhe yndyrna të përpunuara, mund të shkaktojë krijimin e arteriosklerozës. Prandaj tregoni të vëmendshëm me shëndetin tuaj dhe mos i neglizhoni shenjat që trupi juaj mund të shfaqë, pasi në të kundërt, shëndeti juaj mund të rënduhet ndjeshëm dhe kështu pasojat do të jenë vërtet të mëdha. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu. Njerëzit besojnë se arteriet e bllokuara janë vetëm një problem i njerëzve të moshuar. Por në shumë raste kur ta arrini të 20-at, bllokimet ekzistojnë brenda arterieve tona. Kjo është arsye pse shumë njerëz të prekur nga kjo sëmundje nuk e kuptojnë se çfarë po ndodh deri në momente tepër të vona të jetës së tyre. Është shumë e rëndësishme të dini shenjat dhe të qëndroni vigjilent në mënyrë të qetë dhe të vizitoni mjekun tuaj. Në këtë video do të listojmë disa shenja të zakonshme të arterieve të bllokuara. Shikoni faktorët e rrezikut dhe ndryshoni zakonet tuaja të përditshme për hir të shëndetit. Dhimbja në kofsh ose në ije. Dhimbja e këmbës gjatë aktivitetit si ecja mund të jetë ndjesie bllokimit të arterieve. Kjo do të thotë se gjymtyrët tuaj nuk marrin rrjedhje të mjaftueshme të gjakut. Simptomat mund të përfshijnë dhimbje muskulare ose ngërçje në këmbë. Vendodhja e dhimbjeve varet nga vendi ku ndodhen piksja ose arteria e ngushtuar. Dhimbje gjoksi. Dhimbja në gjoks ose anginina është rezultati i zvogëlimit të rrjedhjes së gjakut në zemër. Mund të ndihet si ngurtësime, mbirje, pesh, presion ose djegje. Njerëzit zakonisht nuk e përjetojnë këtë simptom kur pushojnë, sepse ajo shkaktohet nga tendocia fizike ose emocionale. Në disa raste bllokimet mund të jenë kaq të këqija, saqë anginina mund të sinjalizohet nga një person se ka sulm në zemër. Humbje e përkohshme e shikimit në një rënan. Arteriet karotide furnizojnë syt dhe trurin tonë. Nëse këto arterie bllokohen, rezultati është humbje e përkohshme e shikimit, ose vizioni pa qartë në sy, ose në të njëjtën anë. Një bllokim i plot çon në një goditje në tru. Kjo është arsye pse është shumë e rëndësishme të jesh i vetëdijshëm për këtë shenjë. Dhimbje në pjesën e poshtme të shpinës. Dhimbjet e mesit janë një shenjë serioze që nuk duhet të ignoroni. Kur rrjedhja e gjakut në pjesën e poshtme të shpinës zvogëlohet, disa midis rruazave mund të bëhen të brishta. Dhe kjo çon në dhimbje. Zakonisht është simptoma e parë midis njerëzve me arterie të bllokuara. Sipas një studimi, 10% e njerëzve në vendet e zhvilluara tashmë kanë bllokime të avancuara të aortës së tyre të barkut deri në moshën 20 vjeçare. Gulçime. Kjo simptomë zhvillohet kur arteriet koronare dëmtohen ose sëmuren. Njerëzit e përjetojnë atë sepse zemra e tyre nuk është në gjendje të pumpojë gjak mjaftueshëm për të përmbushur nevojat e trupit tonë. Ky lundim sugjeron që njerëzit shpesh nuk e konsiderojnë mungesën e frymëmarrjes si një problem serioz, por ndonjëherë mund të jetë shenjë vetme pranisë së sëmundjeve serioze të arterieve koronare që mund të kenë nevojë për trajtime. Këmbët ose duart e ftohta. Këmbët e ftohta mund të shkaktohen nga sëmundje arteriale periferike. Ky problem ndodh kur arteriet e ngushtuara zvogëlojnë rrjedhjen e gjakut dhe të gjymtyrve. Shërimi i dobët i plagëve ose një puls i dobët në këmbë janë gjithashtu shenjë se duhet të kontrollohen te një mjek. Por më tepër, prania e PAD-s mund të tregojë se ekziston një sëmundje arteriale me EPA-n në trup që mund të ndikojë në tru ose në zemër, duke shkaktuar goditje në tru ose sulm në zemër. Lodhje dhe marramendje. Sipas mjekëve të Harvardit, lodhja është më pak e zakonshme si treguesi i sëmundjeve të arterieve koronare. Këto simptoma mund të këshillohen si rezultati i niveleve të reduktuara të oksigjenit nga rrjedhja e dobët të gjakut. Komiteti i mjekësisë në mjekësinë e përgjithshme pretendon se simptomat janë më të zakonshme tek femrat. Sipas Institutit Kombëtar të Zemrës, Mushkërive dhe Gjakut, faktorët që rrisin nivelin e rrezikut janë: duke nisur nga niveli ju të shëndetshme të kolesterolit në gjak, duke pasur presion të lartë të gjakut, pirja e duanit dhe alkoolit,
që dëmtojnë e në të gjakut. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.